Ndërkohë, zotin Bedri Elezi, ekspert për çështjet e sigurisë, dua të përshëndes. Dy janë temat kryesore të kësaj fillimjave. Më së pari ju përshëndes zoti Elezi, mirë se vini, kënaqësi që jemi bashkë. Mundash të përshëndet e falënderit për ftesën dhe kohë. Zoti Elezi, shpeshherë kemi thënë shumë zhurmë për asgjë referuar reagimet ndonjëherë të shpejta apo edhe kokforcisë dhe këmbgulljes kryeministrit Kurti përballë ngjarjeve të shkaktuara nga Serbia apo të nxitura prej saj. Me shumë interes ne presim reagimin më së pari të Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes të dërguarit Escobar, që mbërri në Prishtinë të mërkurën për foton që po qarkullon në orët e fundit. Marko Gjuric, ambasadori i Serbisë në SBA, në një tryez të një restoranti me Milan Radojčić. Çfarë do thotë kjo sipas jush së pari, se më pas do të ndalem dhe tek vetë reagimi ambasadorit Gjuric? Po, falënderoj shumë. Fillimisht ne vëmbesim akoma të shqetësuar për ndikimin që Radojčić ka në jetën publike dhe politike, qoftë edhe të ekonomisë dhe sigurisë në Serbi, dhe se vetëm kur ka fatin që të del në publik ndonjë çështje siç është kjo mund të themi jehonën apo diskutimin apo edhe vëmendjen e faktorëve të cilët duhet të trajtojnë çështje të tilla. Unë dua të besoj fuqishëm se shërbimet sekrete amerikane të NATO-s dhe partnerëve të tyre që veprojnë në Serbi duhet të kishin pasur informacione edhe të tjera për takimet që ka apo për marrëdhëniet që ka tani më subjekti i qeverisë amerikane dhe të Kosovës dhe i listuari në listën e kërkuar me në Interpol, Radojčić, për të cilat vetëm i janë konsumuar në publik. Këto informacionet unë duhet besoj se do t'i kishin pasur se i njëti ka pasur dhe ka takimi, ma dje nëse bashku kemi thënë se është janë autoritetet e Serbisë që mbështesin e veprimtarin e ti, aktivitetet e ti, dhe sigurisht që kjo foto që ka qarkulluar dhe tani më është komentuar dhe nga vetë Gjuric që kandidati për kryeministër apo kandidati për themelimin e qeverisë në Serbi, për ne është shumë domethënë se për dy arsye. E para se shërbimet sekrete ruse për mes antarit të tyre, për ka të shpësëbëja ruse për mes antarit të tyre, Radojčić po provon që të ketë një ndikim të fuqishëm në qeverinë ashme të Serbisë, dhe dyta se ambasadori i Serbisë në Amerikë Gjuric që ka qenë i përfshirë në vazhdimësi në këta aktivitete dhe si njëti ka mundur që tjetë ambasador në Shëbat kur dy dhjetë se procedura protokolle dëshkëron që kemi pajtim edhe të kështeti ku ju dhëtë kryu një detyru në ambasadorit. E kuptoj, me gjitha të Marko Gjuric ka reaguar vetë, ka konfirmuar se është takuar së fundmi me personin që është nën hetim dhe nën sankcionet të SBA-s. Pra, i shefi i zyrës për Kosovën, aktualisht ambasadori i Serbisë në Shtetet e Bashkuara Gjuric, ka konfirmuar se është takuar me Milan Radojčić për gjegjës për sulmin e 24 shtatorit në Banjsk, edhe pse ky fundit është nën sankcione, dhe mes të tjera është sankcione amerikane. Po, këtu fakt është ajo që ne po themi se Gjuric duket se në vazhdimësi ka qenë një faktor i rëndësishëm dhe ka pas marrëdhënie me Radojčićin, sidomos në kohën kur i njëti ishte përgjegjës për çështën e Kosovës, apo drejtor i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, dhe tani më të njëti të Gjuric dhe domethënë Radojčić do të jenë edhe njerëzit kryesorë që do të udhëheqin qeverinë. Pashtu duhet përmend faktin se sankcionet e SBA-s për Radojčićin nuk janë të ditëve të fundit dhe mendoj që duhet kishin pasur për arsye ushtrimin e ndikimit, presionin SBA që ka për vetë Gjuricin tek eskalimi situatës sigurisë në rajon, sepse ne vemi dëshmitar të asoj që Gjuric kishte provuar në vazhdimësi që t'i mbështesë edhe publikisht grupet kriminale dhe terroriste të cilat kishin eskaluar situatën e sigurisë vetëm Kosovë dhe gjithë Balkanin, duke i shërbyrë kështu kauzës ruse për destabilizimin e situatës në Balkan dhe me qëllimin e vetëm defokusimin e forcave ndërkombëtare të sigurisë në drejtim të luftës mes Ukrainës dhe Rusisë. Prandaj neve mendojmë që në këtë rast qeveria amerikane duhet të bëjë të gjitha veprimet e saj, sidomos në pjesën e diplomacisë për të marrë veprimet e duhura në drejtim të Gjuricit, i cili minimalisht më zvazhdoi tutje të shërbejë si ambasador në
apo si përfasusi qeverisë së Serbisë në Shaba dhe pashtu njëti mos të vijë në kryet të qeverisë të Serbisë sepse i njëti mund të vazhdoj të mbështesë Radojçiçin dhe aktivitetet e tij kundrejt sigurisë e cila po është dukshëm ekspozuar pra një rreziku serioz jo vetëm rusos por gjithë gradisullit Ballkanit. Zoti Elezi, më lejo të pyes, në dijenin tënde nga informacionet që ke, është takuar pra ky takim është bërë para apo pas ngjarjeve të Banskës? Këtë takim është i ditëve të fundit dhe besoj që me qëllim është publikuar, por unë duhet përmend edhe një fakt. Radojçiç që dyshohet sipas informacionit që fundit kemi marrë, Radojçiç dyshohet se është edhe mbrapa sulmit terrorist në Vjenë dhe personat të cilët kishin kryer gjithë operacionin e sulmit terrorist në Vjenë janë 5 serb të cilët jetojnë në Austri, përkatësisht në zonën e 7 të Vjenës dhe të njëjtit në vazhdimësi frekuentojnë vendin e quajtur Lepa Brena, një lokacion ku dyshohet se mbajnë takimet sekrete dhe të njëjtit të mundohen që të konvertojnë ekstremista në grupin terrorist të shërbimeve, në grupin terrorist të ISIS-it të cilët kishin bërë aktivitetet të ndryshme dhe këto grupe i shërbejnë strukturave të cilat u dhëqen nga Radojçiç. Kjo është një shqetësim sepse Radojçiç nuk duket që ka organizuar aktivitet terroriste vetëm në Kosovë, por këto informacione i kemi siguruar së fundmi se Radojçiç qëndron në mbrapa sulmit ku ka përdorur një nga sulmuesit ishte një shqiptar nga Tetova, i cili ishte arrestuar dhe pombohet në paraburgim dhe është duke u trajtuar sipas drejtësisë në Austri. E kuptoj, kuriozitetet janë shumë, sidomos kur flitet për Milan Radojçiç, se duket e pamundur gati të gjumosh lëvizet e tij në një kohë që është në kërkim edhe nga Interpol. Megjithatë, për t'u rikthyer edhe njëherë ambasadorit Gjurić, se si të mos mjaftonte fakti që e ka pranuar takimin me Radojçiçin, është prehur se më probleme kishte të takoje me politikan shqiptar që akuzohen për krime se sa me të. Por shkon edhe më tej kur fajson për një organizim artificial të Kosovës për fushat kundër tij, kur flet për publikimin e kësaj fotografie. Zoti Elezi, ju e that pak më parë se çfarë duhet presim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por këtë herë, unë ju pyes në termat e veprimeve konkrete nga Amerika, meqense dhe zoti Escobar mbërrin në Kosovë këtë javë. Çfarë duhet i kërkojë Prishtina zyrtareve se zhveshjen nga posti i ambasadorit siç ju that pak më parë? E para, unë sapo kam konfirmuar një informacion se inteligjenca amerikane është shumë e shqetësuar dhe ka marrë me seriozitet, mund të them, këtë rast dhe është duke trajtuar madje edhe vetë zyrtarët e saj të cilët kanë zonën e përgjegjësisë Serbinë, sepse të njëjtit nuk kishin siguruar informacionin në kohë reale se ku ndodhej Radojçiç përkundër faktit që është në kërkim të Interpolit derisa në publik kemi një fotografi. Ndërsa te pyetja juaj konkrete, Kosova duhet të shfrytëzojë rastin që të kërkojë minimalisht që kemi një shkputje të qëndrimit të zyrtar të Beogradit dhe mandatarit të tyre Gjurić në lidhje me agresionin që ka pasur në Kosovë, sepse të njëjtit vazhdojnë të bëjnë hero edhe tutje Radojçiçin me çka të mbajnë të motivuar të gjithë personat të cilët janë në gjendje gatishmërie dhe presin urdhën që të organizojnë edhe një sulm tjetër në Kosovë dhe pashtu të eskalojnë situatën e sigurisë. Në momentin që nuk kemi një shkputje të pushtetit në Serbi kundrejt veprimeve të Radojçiçit, neve kemi një paralajmërim mënyrë drejt për drejt për situatën e sigurisë në Ballkan dhe të mbajnë lart motivin apo moralin e pjesëtarëve të cilët janë duke u rekrutuar dhe trajnuar në vazhdimësi në dy baza të ndryshme në brenda të Serbisë, dikon dyshohet që janë 20 kilometra larg kufirit në Kosovën dhe të njëjtit po presin në çdo rrethon aktivizimin e tyre për eskalim të situatës sigurisë. Mos harrojmë faktin se ky kërcënim nuk është vetëm me sigurinë e Kosovës, por është një kërcënim se tentojmë edhe njëherë lidhjen me zotin Elezi. Dakor, ndërkohë më ndihmoi regjia me kronikën e radhës, meqense ne kemi folur shumë dhe vazhdimisht javën e fundit për armatime. Zhvendosemi tek një deklaratë e presidentit Vučić në lidhje me armatimin e Serbisë. Është shprehur krenar Vučić kur tha se gara armëve nisi kur bota e kuptoi se presidenti rus Vladimir Putin nuk do të mposhtej lehtë ndaj edhe pjesa tjetër po nxiton që të armatoset 5 herë më shpejt. Kronikën e Vučićit.
Shtetet europiane thuaj se kanë dyfishuar importet e armëve mes viteve 2019-2023, krahasuar me 4 vjeçarin para ardhës. Eksportuesit më të mëdhenj rezultojnë Shtetet e Bashkuara dhe Franca, ndërsa Rusia ka shënuar rënje, duke e kaluar për herë të parë në vend të tretë. Këto janë përfundimet e raportit e Institutit Ndërkombëtar për Kërkim të Paqes, SIPRI, i publikuar më 11 mars. Sipas tij, SBA i ka rritur eksportet me 17% gjatë 4 viteve të fundit, siç thuhet rreth 55% e armatimeve të importuara nga Shtetet Europiane në periudhën 2019-2023 ishin nga Shtetet e Bashkuara. Mbi gjysma importeve të armëve nga Shtetet Europiane vjen nga SBA. Në të njëjtën kohë, Evropa është përgjegjëse për pothuajse 1/3 e eksporteve botërore të armëve, përfshirë volume të mëdha që shkojnë jashtë rajonit dhe që reflektojnë aftësinë fort të industrisë ushtarake të Evropës. SBA dhe vendet Evropës perëndimore së bashku përbëjnë 72% të gjitha armëve të eksportuara 4 vitet e fundit. Sa i përket Francës, ajo për herë të parë u bë eksportuesja e dytë më e madhe në botë e armëve, me një rritje prej 47%. Në raportin e titulluar Trendet e zhvendosjes së armëve 2023, sa i përket importeve të armëve në Europë, u tha se ato janë rritur me 94%. Kjo është rritja e katërt më e madhe në botë pasi të paktën 30 shtete kanë ofruar armë si ndihmë ushtarake për Ukrainën që nga viti 2022, kur edhe Rusia nisi luftën e paprovokuar ndaj këtij shteti. Nga vendet e rajonit të Ballkanit perëndimor vetëm Serbia gjendet në raportin e Siprit në pjesën e shteteve që kanë importuar armë. Sipas të dhënave, ajo ka siguruar 22% të importit të armëve bieloruse, duke u renditur në vend të dytë pas Vietnamit. Zotja Lezi, rikthehemi përsëri bashkë. Siç e dëgjuam, e para vuçi shpreh adhurim për Putinin, e dyta është krenar që Serbia, sipas tij, mund të shes tani atë që ka prodhuar për 30 vjet me një kontratë vetme. E ka fjalën në mendimin tuaj për Rusinë, pra këtë armë mund t'ia shes me një kontratë vetme Rusisë, në një kohë kur është zotuar edhe se do të prodhojë armatime për Ukrainën? Po, në fakt, deklarimi i tij është një kërcënim i drejt për drejt e sigurisë, duke bërë të qartë orientimin e ti dhe këto armë, se pas asaj që neve kemi informacione, me ndohet që me një kontratë vetëm do t'ju drejtojnë vetëm Rusisë, dhe pashtu është një deklaratë pikrisht para vizitës e Skobar në rajon, ku do takohet edhe vetë me presidentin e Serbisë. Ai po dëshiron dhe po provon në vazhdimësi që të luaj në këtë farforme me autoritetet të cilat po tentojnë që Serbinë ta shkëputin nga marrëdhënia me Rusinë, duke provuar që nikosisht i rrit faturat për llogaritë të Serbisë, qoftë edhe nëse njëta eventualisht do të shkëputej nga Rusia. Por derisa neve kemi një Putin në krye të Rusisë, në asnjë mënyrë nuk besoj që Vučić edhe po të donte guxon që të shkëputet nga ndikimi, sepse neve jemi të vetëdijshëm që aktualisht të gjitha strukturat e sigurisë në Serbi kontrollohen nga FSB-ja ruse, dhe vetë personi që ishim duke folur, Radojčić, është njëri nga antarët të FSB-s ruse, i cili mund të themi është kërcënuesi i vet Vučić, dhe njerëzve të cilët eventualisht do të kishin një qasje pozitive kundrejt SBA-s apo Shtetit të Bashkimit Evropian. Dakor, shumë informacione brenda pak minutave. Faleminderit zotja Lezi që i ndave me ne. Uroj që shikuesit tuaj të jenë të kënaqur sado kudo me komentimin dhe informacionin që kemi dhënë. Faleminderit, ju përshëndes.